Ky parlament sot mblidhet në shenjën e turpit historik. Mblidhet kur shqiptar dhe bota kanë mësuar se njeriu i dytë më rëndësishëm i qeverisë socialiste Arben Ahmetaj është larguar, aratisur nga vendi i tij si një hajdut i damkosur si njëri që ka vjedhur, ka të shfrytëzuar pushtetin për të vjedhur qytetarët e tij. Megjithatë, majoranca në vend se të ulë kokën, të përdorë ndjesën, të kërkoj zgjidhje me largimin e kësaj qeverie, për kundrazi shpreh krenari, durtokitje, rrahje gjoksi. E gjitha kjo nuk bëhet për Arben Ahmetin. E gjitha kjo bëhet sepse Edi Rama në këtë aferë duhet ta kemi të qartë është shumë fishi i Arben Ahmetit. Të dashur qytetar, sot dokumenta me 10 qindra të cilat u paraqiten në Komisionin Hetimor Parlamentar, u paraqiten nga media dhe gazetar të shumët për këtë çështje kanë faktuar katërziprisht se kemi të bëjmë me një vjedhje të tmerrshme. Nga buxheti i shtetit janë marrë 100 milion dollar, euro për të ndërtuar 3 djegësa të cilë do të mjaftonin për Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe figuron vetëm një vjetërsin në Elbasan që 3 muaj punon, 3 muaj s'punon, 2 djegësa dhe tjerë nuk janë kërkum. Pa tuaja kanë shkur, por djegësat nuk ekzistojnë. Nuk ekzistojnë se ato para janë vjedh nga Arben Ahmetër në proporcion. Natyrisht, vjedhjen më të madhe e ka bërë Edi Rama që ka qenë njeriu më i angazhuar. Ju duhet ta dini pak se me datën 5 shkurt të vitit 2015, jo Lefter Koka, që i takonte si ministrë të shkonte të zyrët kryeministrit, po Edi Rama dhe Angela Gaci zbresin në zyrën e Lefter Kokës. Zbresin në zyrën e Lefter Kokës për të falsifikuar dokumentin. Në atë zyrë kishte 5 zëvendës ministra të quajtur antarët komitetit të emergjenca që i shpalë për të vjedhë Edi Rama. Por një zvërtet, dy për e tyre nuk e firmosën. Ylli Manjani dhe mos gaboj Arben Israj nuk pranuan të firmosin me gjithë presionin që u bërë Edi Rama me Agacin. Edi Rama, për të krijuar terren për këtë vjedhje të madhe, mori çdo vendim falso, por mbi të gjitha, a i krijoi kuadrin antiligjor mbi të cilën u bazua e tërë kjo vjedhje. Ky kuadër qëndron në firmën e tij në kundërshtim me rekomandimin e Agjencisë Kombëtare të Prokurimeve Publike që është me ligj dhe kushtetut autoriteti përgjegjës ligjor në fushën e prokurimeve. Kundërshtim me atë Edi Rama, firmosi, ti i pejnë thojza Zotos, se Zotos është asgjë tjetër agenti Edi Ramës, se është asgjë tjetër,
të ipej me negociat të mbyllur tenderi i Elbasanit. Edi Rama hapi rrugën dashur qytetar, krijoi mekanizmin e vjedhjes dhe tenderi pas një pjesëmarrje ju dha atij që desh Edi Rama me Enjë Llagaçin, Arben Ahmetin, thoja Lefter Kokën dhe me radhë. Edi Rama është përgjegjës kryesor, sepse dora e tij e zez qëndron prapa prokurimit të djegësit të firit me një çmim të dyfishme të Elbasanit. Qytetarë dhe qytetare, djegësi i firit dhe Elbasanit janë thjesht strik investim publik. Janë parat tuaja të vjedhura nga qeveritarët për të blerë djegësat në një kohë kur në ligj, në frymë dhe në germë, ato detyrime duhet t'i bënin bashkitë e firit dhe të Elbasanit. Po pse nuk ju dhan bashkive të firit dhe të Elbasanit të bënin tenderat? Sepse duke a dhan firë në shtyre Zoto, tender Elbasanit të mbyll me 9 milion apo 10 milion euro dhe 10 milion euro të prun në gjepat e AMS dhe ministrave të ti. Kurse me tendrin e firit, nuk ju dha bashkis firit të bënd të tendrin. Ju dha përsëri Zotos, por tani ju dha dy fishi. Dhe oreksi vjen duke ngërën, nuk mbetën më 10 milion euro në gjepat e AMS dhe të qeveritarve, po mbetën 23 milion euro. Po si mund t'i dili Zot ju kështu morë? A e dini ju që ju ndjekin edhe familja rrethi juaj dhe nuk pajtohet kur me këto qëndrime? A e dini ju këte gjë apo jo? Që bëri pastaj Edi Rama? Pse është Edi Rama njeri ju më kryesor? Sepse oreksi prap vjen me të ngrënë. Vodhën këtu 20, tjetër e bën 27, tani duhet 120. A 120 gjetën mekanizmin koncesion. A e dini ju, Qirion Veliaj ka falsifikuar, ka firmosur për firmën për këshillin Bashkjak dhe këshillin e qytetit edhe qarkut Tiranës. Ka firmosur për në vend të 5 bashkive në një kohë kur 4 ka qenë kundër. Dhe këtë e ka bërë totalisht me miratimin e Edi Ramës. Arben Ahmeti nuk e ka firmosur, por nuk del kur jashtë përgjegjësisë, se për një zyrtar ligji është veprim dhe mos veprim. As me te pa e dinte, që po shkelej me dy këmbë, por Edi Rama diktonte dhe natyrisht ndarë dhe copa. Pra, tani, pas 6 viteve të kontraktimit të djegësit e Tiranës, nuk ekziston asnjë objekt i ndërtuar. Zero objekte. Në një kohë kur janë dhënë mbi 100 milion euro, kanë përfunduar të gjitha në xhepat e Erjon Velis, Edi Rams dhe çetës tyre të hajdutëve. Asnjë aferë nuk ka përfshi. Ju do të djegin flakët, ja u them unë, bajeni mend. Do të djegin flakët e djegësave që nuk u ndërtuan.
është e vështirë të vesh të gjesh njërin për jush që nuk ka. Tani lexoja, Zoto pas ka qenë këshilltari salariotit, salarianit, që quhet ai, bashorti i Elizës. Këshilltar. Nuk ka vend që nuk gjinët në çdo sirtar. Ja ku e kam vendimin këtu. Po, dil, dil, lexoje pak. Nuk ka vend në çdo sirtar që tuaj që të hapni, ju del Zoto, ju del mërtiri. E ty ullu si do të dalë diku. Po s'ka sësi, s'mu t'jesh për jashtim ti. Atje e krim elektoral, atje e kedi, absolutisht do të denosh dhe ditë të fundit jesi, ke për t'a pa. Jo, ke për t'a pa, u thuj të t'bëjnjë një vend gati atje, sa atje do shkoshti. Pra, këta janë të gjithë t'implikuar. Dhe këta në vend se të dënojnë të pak të ata që se janë t'implikuar, mbrojnë e diamen, ku është ajo sot? Si mund pranoni ju që të mos jetë këtu sot? Jam bathi dhe, jam bathi. A i tjetër u arratis, edhe kjo diku tjetër fshijet tani. Kaloj dhe një minutë. Pa, kumëtoni ju që me munges të ti ajnë nëzin. Nëzin. Afera shkon në 720 milion euro. Dhe nuk të rriqi. Dhe përgoria nuk guxon. Nuk guxon të konfiskojë veprat e krimit. Nga presioni juaj. Mbaroi koha, keni ezaruar. Po, mbaroi koha, po vjedhjet tuaja s'mbaroin kurrë. Koha mbaroi, vjedhjet tuaja s'mbaroin kurrë. Na zhupa,